Live from Tirana, Social Top 5. Jemi në takimin ton të përjavshëm me The Social Top 5 dhe do të kemi mundësin të dim se personajet më të njohura dhe më të ndjekura të showbizit shqiptar se si kanë lëvizur me ndjekësit e tyre në përjetë sociale dhe jemi me surpriza pasi katapultohet me njëherë në vënd të fundit, pra në vëndin e 10 me 2000 ndjekësa më pak Dea Michelle me sa duket fustani i saj në premierën e filmit në kuadrë të dashurisë ka bërë, ka ngritur shumë polemika, ka patur shumë kritika, ka patur shumë komente dhe për të gjithë ju që jeni duke ndjekur The Social Top 5 në YouTube, na çoni te komentet poshtë mendimin tuaj për fustanin e Deas në atë mbrëmje dhe shumë pas kanë ngelur të pakënaqur dhe kanë shtypur atë butonin unfollow, pra që nuk e ndjek më. Në vendin e 9 me 1000 ndjekse më pak kemi Nitën dhe po prap me 1000 ndjekse më pak në vendin e 8 kemi Casein dhe e fundit e cila ka zbritur me ndjekse sa po ka ndodhur diçka shumë e lezetshme pasi Efi ishte javën e kaluar në vendin e 10, në vendin e fundit, tani tashmë është në vendin e 7, sepse totali i saj prej 581.000 ndjekës e ka bërë të mundur që të arrijë në këtë vend. Tani do të hyjmë në listën e njerëzve ku nuk ka patur asnjë lëvizje dhe asnjë ndryshim dhe është Armaldo, ai që vazhdon të jetë me 122.000 ndjekës në vendin e 6 dhe ndryshe nga java e kaluar, ai e ka ribër filin e ti publik dhe me sa duke strategjia që provoj për një javë nuk është se i ka ecur dhe shumë ka e bëri profilin privat, po tashmë është publik dhe të gjithë mund të shohin edhe pa ndjekur se çfarë poston ai. Në vendin e 5 kemi Ronaldon me 200.000 ndjekës dhe në vendin e 4 kemi Jorin me 532.000 ndjekës dhe këtu përfunduam me listën në negativ, pra këta njerëzit që nuk kanë patur asnjë lëvizje dhe ata që kanë patur vetëm zbritje dhe do të hym tek ata që kanë patur gritje të ndjekësve dhe në top 3 në tre vendet më të mira kemi Luiz Eilin, i cili ka patur 1000 ndjekës më shumë janë shtuar nga javë e kaluar, pra tashmë është në një total prej 614.000 ndjekës dhe në vendin e dytë duke e lënë vendin e parë është Kiara Tito, e cila po prap nga javë e kaluar deri në këtë javë janë rritur 1000 ndjekës, por kaq nuk mjaftoi për të marrë kurorën e kësaj jave, pasi kurorën e ka ajo dhe vetmja Olta Gjari, e cila ka 2000 ndjekës më shumë nga java e kaluar dhe duhet të themi me se zbën që ishte një yll në premierën e filmit, ka një foto që kishte postuar edhe Top Albania Radio, po e ka hedhur dhe ajo vetë në profil që është e shkallët aty me të kuqen nga mbrapa me atë fustanin yll, shumë e bukur dhe ajo është fituesja e The Social Top 5 për këtë javë dhe të, siç e thashëm përpara për ju që e ndiqni këtë rubrik në YouTube, na çoni te komentet të gjitha mendimet tuaja dhe se kush duhet të jetë në krye të kësaj listës gjatë gjithkohës. Ne tani do të vazhdojmë me muzikë dhe do të dëgjojmë The Real Love nga Martin Garrix.